Gracenia është një nga njësitë administrative me fshatra shumë të largët dhe me nevoja të mëdha të banorve. Por në takimin e radhës që Bashki Elbasanit organizoi në kuadër të buxhetimit me pjesëmarrje banorët dhe mësuesit, kërkuan libra në mënyrë që fëmijët të kenë mundësi të lexojnë. Unë me profesorin dhe me profesorin e matematikës kemi nisur këtë javë, me që është muaji tetorit, muaji i librit, e kërkojmë nga kryetari që të paktën tani si një nismë, kush do një libër ndriçon shumë mendje, ta bëjmë bashkë për ta ngritur bibliotekën në fshatin Plangaric, sepse ata fëmijë atje kanë nevojë të lexojnë, kanë nevojë ashtu siç bën punëtarët e tyre në Elbasan, të ndjejnë dhe ata komfort. Kjo është që ta bëj ty kryetaren si kërkesë tani siç ke punëtorët e tuaj. Në qofë se do, ne kemi nisur si nisëm. Ne keni mbështetjen time totalisht. Faleminderit. Edhe me libra do i sjell. Duke jo, i përnë kryetarën vjet, dhe disa libra këtu me Gracene, se unë jam mësuz dhe në Gracene. Ne i morëm disa, ne i dhruan vëzit këtu. Ty si dhe dhe si dhe dhe ta kërkoj këtë nësi, si që thot Josip Brajci, që thot, shiko, kam në kate dhe më të mëndaja se djegje e librave, të mos i lezosh ato. Natyrisht, kërkesa e tyre gjeti mbështetjen absolute të kryetarit të bashkisë. Më pas banorët vijuan me problemet në infrastrukturë, kanalizime apo azhurnime tokash. Në fshatrat Bodin e Plangaric, Bashkia Elbasanit hapi rrugën vetëm disa vite më parë, pasi këto fshatra nuk kishin pasur kur rrugë. Tashmë mbetet objektiv asfaltimi dhe shndrimi i saj në një rrugë me standarde. Fshati ka nevojë për një transportator dritësh. Ne kemi kërkuar edhe më parë këtë problem. Sepse tre fshatra janë mbi transportator. Shëngjë, i pjesë e shëngjënit, Gjorë dhe Dobane. Nuk ka kapacitet të i përgjigjet popet. Ti ku një vend edhe dhe rrima e Dobët. E është vështësia me madhe që kam unë, atë kam një fugon që marë të në i marë ato të shkollës të djeqarë. Është vështësia sepse aty ka një pjesit madhe edhe siguria është e Dobët. Lere mjetin, me fjallë gronat sa kemi qarë, sa kemi problemet tjera të amortizimit, po dumë sigurin. Qofse kjo të kalohet për në pranverë, është me vonestë më. Mo emergjente është rruga. Dhe këte do të kërkojë me lutje. Sepse është shumë keqë. Këta thonë, shofë shumë tu, po atja është katastrofare. Rruga është katastrofë. Fshatet janë i qikë të larta, se rruga Plangaricës ishë përbën e dhe Bodinit dhe Plangaricës. Ti herë nuk ka nevoj më për të thonë për zhonimin e tokës e kërkon gjithë popli. Ne kemi një rezervar që popli nuk vadit fare se së nuk funizohet me ujë. Të shi po që se është i shtetit, ta laj shteti edhe neve në funizohet me ujë se jemi fshat që nuk kemi livisë. Në qovë sa është privat, hajde të mirë me privatin edhe ta mushë me ujë. Kryetari bashkisë, Zoti Latja, theksoj në takimin me banorët e Gracenit se për parësit e përsaktuar nga veta ta nuk do t'jen investimet e vetme në këtë zona, por bashkia ka të tjera projekte të cila do t'i zbatoj. Është një tradit ku qytetarët vetë shprejnë zërin e tyre, flasin lirë, shumë shumë flisin ju se sa flasin ne për halët, për problemet, për ato gjëra që duam të rregullojmë vitin ardhshëm. Bëhet një listë prioritetesh, aty ku ne i kemi, ne i dim shumë problematikat, unë kam ardhur shpesh në zonën tuaj, kam shkuar vetë këtë thuj se gjithë fshatrat i kemi parë, kemi diskutuar aty në terren për problematikat e infrastrukturës, për problematikat që kemi me ujësjellësat, për problematikat me vaditën, për problematikat që kemi pasur edhe me duhanin, apo për problematikat tjere që kishim me pjesën e bujqësisë, por jo vetëm. E di që zona e Gracenis edhe një pjesë e fshatrave kanë edhe problematika, kanë edhe shumë halle, kanë edhe shumë infrastrukturë të dëmtuar, kanë nevojë për lidhje ndërmjet edhe vetë fshatrave. Fakti që është bërë rruga e vjetër që i thoshim, rruga e Tiranë-Elbasanit ose rruga kombëtare që dilën nga Kraba, kanë ndryshuar destinacionin, është hapur dhe rruga e re. Zona juaj është lënë pak mas dore dhe këtë e dimë gjithë. Dhe absolutisht unë jam i bindur që me buxhetin e ardhshëm ne do identifikojmë problematikat kryesore që ne kemi. Por, këto janë ato cilat janë do buxhetohen nga ana jonë. Nuk do me thënë që ne nuk do ndërhyjmë, apo nuk do bëjmë gjërat tjera përveç atyre cilat dalin fituse këtu. Latja kërkoj nga OSHE të marrë masa për shtimin e transformatorve pasi banorët shprehen se një i tillë nuk përballon tre fshatra.
Buxhetimi me pjesëmarrje është konsideruar si forma më e mirë e pjesëmarrjes së qytetarëve direkt në vendimarrje, ndërsa Bashkia e Elbasanit e aplikon një praktikë të tillë prej 10 vitesh përpara hartimit të buxhetit.